Le të themi që nuk jam njeriu më profesionist kur bëhet fjalë për futboll, për sport në përgjithësi, por unë u bëra gati sot sepse mendova se Eva Murati gjatë parë thash, "Ok, merret me sportin, merret me futbollin, do më çojë në një fush, do më testoj aftësitë." Por kjo vajzë nuk e di se çka, është çmendur. Ta mua takoj në kanë në bibliotekë. Bibliotekë, thash, po pse çaj jemi vitet 60 pa kafe, ka vërdall. Gjithsesi, si një vajzë rregull që jam, mua më duhet të bëj punën time, kështu që do të shkojmë bashkë të ndjekim Eva Muratin. Burrat lexohen. Ky lexohet. Okej. Okay. Eva. Janë gjitha njerëz tu për hall, kanë ardhur me mësu për provimet, shkretët. Ti vjen për qef? I kem diku tjetër, për respekt të këtyre që janë me sezon. Esa është njëri aty që po më shashtron për gjithkohë, kështu që jam si siklet. A i ke më mirë? Se gjitha to kafe ka jashtë, që në sonin të kërë? O zot, o zot i matë. Ua, së dhe shru shkita. Na falni. Unë s'kam dëshuar në jaj që i ke dërteta. Sepse motra ime i ka fikë së ty. Se kanë rruda pra. I ka marrë... Ka shpigoj, Drini, që kuptosh. Ta kesh kulturë. Një gotë që ka buzët e bëra, nuk ka këto rruda të tu. Jo në këta rruda kështu që bëmë buza vetë. Po bëjtë salqica jo, kupton se hapët të kura. E shesh që ka dhe një bot për te bibliotekës, e shesh që ka një djel, e shesh që ka një rrugit, për dhe më në fund mund të flasim si njerës. Êshtë bukur kështu edhe Kordelia është bibliotekës. Po, për posë kësaj të komplimentoj shumë për zgjedhjen, sepse një burë është edhe një ndër librat e mi të preferuar, ma dhe edhe për tematikën, sepse Oriana Falaci e idealizoja shumë dëshurin e jetës saj, se që kur a ju nda nga jeta nuk pranoj të martoj më dhe të bënd të fmi, nuk bëri kur fmi. A beson ti në vetëm një dëshurin e jetë? Kjo është një temë goxha e gjatë, që nuk besoj se kjo intervjist mund të na e përbaloj minuta. Përgjigja është, a beson në vetëm një dëshurin? Po, jo. Po, tani për tani po. Okej. Beso në vetëm një dashuri. A i ke provuar ti këtë dashurin e madhe në moshtë të vogël? Po. Të tia përgjigje që shkurt. Po pra, e kemi ma... O, sa mirë, do më thënë, kam përshtimin se një herë në jetë mund të jemë në regull me minutajin e intervistës. Mendoj që një vajzë është vërtet me fatë nësë arin të përjetoj të pak të një herë në jetë të dashurin vërtet të madhe. A shpëtë për një moshtë të vogël, është e rallë, duhet thënë. Këto historite, le të themi adoleshencës, janë përgjithsisht me një datë skadence, kështu jemi mësuar që jemi përdal. Jo, unë jam rritur me romane, me filma romantik,
me këto princesha të bukura Disney, kështu që besoj një çik të këto gjërat pak më romantike ndoshta se ç'duhet, edhe duke parë edhe një çik me bashkëmoshatarët e mi. Kështu që vazhdoj të jam një çik me të vjetrën. Jemi tek titulli një burr, cilat janë tre cilësitë që sipas teje duhet të ketë patjetër një burr? Tani gjithë e cili zjetë cilësit si pas dëshirës ti çdo vajzë, e sheja ato si pas dëshirës ti, por unë do thoja tjetë ambicios, nuk më pëlqen të kush që një mashkull ta lëshon të vete në sensit mos kishte një pikësynim në jetën e ti, do doja që ai vërtet të përpiqej, qoftë edhe nëse nuk është një moment të mirë për momentin, do doja që ta kishte atë egon që gjithmonë për të vazhduar përpara për ta përmirësuar veten. Do doja të ishte romantik, sepse ashtu siç e thash, unë jam rritur në një farë mënyre që vazhdoj të besoj në disa gjëra vërtet të romantike, dhe do doja që të ma bënte jetën më të lumtur në këtë mënyrë, dhe pse jo me karakter të fortë. Në sensin që është shumë e vështirë në kohë të sotme që të ndash të mirën nga e keqja, dhe është e vështirë që është burra njërë. Në është një karakter vërtet shumë fort për të bërë disa zgjedhje, kështu që këtë do doja që të kishte, integritet. Integritet. Do të thotë gjithë cilësisë të asë një gjë për pjesën estetike, ka që pa rëndësishme është për ty? Më duket sikur e kam bërë off atë Chelsea-n që e gjykon anën estetike, me thënë të vërtetë. E të mërshme, do të thënë ti mund bjesh edhe ndashurim atë gungacin e Notre Dame, se i ka të gjitha këto cilësi që ti the. Më thënë të ketë shpirtin e bukur. Seriozisht, do ishe ti një Esmeralda? Se jo. Gjithsesi, një gjë që ka bërë shumë përshtypje tek ty kohët e fundit është ajo foto fantastike ku ti shfaqesh me fustan ulsorie. Dhe jemi të gjithë dakord që fustani i tij ulsorie duhet të jetë patjetër me atë dekolte. Me atë lloj modeli. Po, me atë dekolte kështu, ajo është pak po e sigurt. Dgjoj, e kisha shumë me rak, me thënë të vërtetën, këtë fustan ulsorie, sepse unë shpesh kam reklamuar fustanin ulsorie, kam qenë pjesë e pasarelave të ndryshme bridal me fustanin ulsorie, por ky ishte i veçantë sepse ishte fustani im i 50. Kështu që e do e kisha ngelë një numër të keq, 49 nuk më pëlqente, dhe këtë do doja që ishte vërtet shumë e bukur, kështu që më pëlqeu që fustani im i 50 me atë lloj paraqitje ishte i tillë. Kjo prerja tipike A më pëlqente shumë, e di që më shkon dhe shpresoj që të ketë dalë vërtet bukur. Kështu që super, domethënë fustanin e kemi kur e kemi dasmën. Më thonë së fundi, gjitha gozat që takojnë më thonë ikuaj mua bet. Jo, nuk mendoj që ikuaj mua bet. Unë besoj tek martesa, besoj se do vi një ditë që do të martohem, por që është një diçka për evën e të ardhmes, jo për evën e të tashmes. Do më thonë shetë të largët. Esho të largët për momentin. Nuk jam me sigur të shumë për dasmën, me thënë të vërtetën, nga që unë e kam hequrin që ka të qefin e fustanit në sërisa fustani i 50, por që më pëlqen të paktën pasja e një seti fotografik të tillë me bashkëshortin me fustane, ndoshta një dark të vogël familjare, nuk jam shumë me këtyre dasmave masive. Por kismet deri atëherë, sepse sigurisht do ta vendosim bashkërisht. Kjo është e rëndësishme që të bini në një mendje, se është stres më vete dhe ai. Folim për tre cilësitë që duhet ketë patjetër një burr, kështu që unë them tani të rehatohemi diku dhe flasim me Terezi për gjërat e grave, ose të bëhet fjalë për ne. Duhet të shtrohemi në bërë. Të shtrohemi mirë, e po hajde. Tani që ura tua mund të flasim tamam për gjëra gocash, dhe ashtu si që ka hije dy gocave, na shoqëron dhe një aromë fantastike këtu te pazari. U më gjetë mua për këtë intervistën, të në mes aromrave, se unë mendoj që e kam nuhatin pak më të zhvilluar se njerëzit e tjerë, edhe më bezdis që çfarë lloj arome e mundshme. Dhe kushtet vështira kjo intervistë do të nisi dhe do mbaroj. Eva, nuhatin e ke përgjithsisht ka shumë të zhvilluar edhe për gjëra që shkojnë për te asaj konkrete që bën nuhatja? Mendoj që po, mendoj që e kam një tip intuite të zhvilluar që nuk më le në balt në pjesën më të madhe të rasteve. Sigurisht të gjithë kemi patur raste ku e vendosim një bast, le të themi, me një diçka të caktuar të zhgënjehemi, po në përgjithsi intuita nuk më ka le në balt. Për disa gjëra është goxha mirë. Që është ajo intuita që në vajzat e kemi kam përshtypjen edhe të lindur dhe kemi një qikë më të theksuar se djem. Dhe mi që jemi të këtë vajzat, unë kam lexuar shumë vërdall që ti je feministe.
Jam feministe, por me sa po dëgjoj dhe me këto rrymat moderne të feminizmit, nuk jam feministe siç konceptohet tani në ditët e sotme. Madje kanë dalë ca rryma të tjera këto feminazi që janë të fiksuar, le të themi, mbas feminizmit që i kanë bërë burrat armik më saktë. Un jam atë jam atë feminizmin klasik, le të themi, që dua të drejta dhe detyra të barabarta si për meshkujt ashtu edhe për femra. Dua thjesht barazi. E diçka kanë bërë shumë përshtypje te kjo lëvizja feministe, kjo pjesa që për shembull lën në qimet e sqetullave, do e bëje ti? Nuk mendoj që është shumë higjienike, nuk është tek gjërat që më pëlqejnë. Nuk mendoj që tregon diçka. Unë kuptoj që bëhet për liri, një far simboli për të treguar lirin, trupi im, zgjedhjet e mia, por që prapse prap unë vet nuk do ta bëja. Nuk më pëlqen, nuk më duket higjienike dhe as estetike. Po për posaj, po shikoj se ndonjëherë se kot bëjmë tani gocat në dimër, që tregojmë një gjë shumë të sinqertë dhe nuk e kam harruar, i kam harruar këto gjëra. Kam zbutuar dhe unë nga lazeri mi Eva, po ka pasur një periudhë që gocat kishin ato pantallonat e grisura dhe në dimër i ishin qimet vetëm aty ku dilte ai katrori, pantallonave të grisura. E ke bërë ti ndonjëherë këtë? Jo, më thënë vërtetën, jo. Nuk e kam qenë shumë natyrë e tillë, natyrë që isha mishatore, le ta themi se po e ruaja si fjalë, po e kurseja si fjalë, po jo. Nuk jemi tek feminizmi. Më bëri shumë përshtypje sepse pash një intervistë tënde, një titull që Eva Murati 2. Shprehet që femrat e ekranit janë budallaqe. Tashun Eva e ka thënë këtë? Nëse, ja, shiko, ti je një person që më njeh pak a shumë dhe të ka bërë përshtypje. Eva e ka thënë këtë. Dhe kjo është një diçka që unë nuk e kam thënë, por thjesht ti e di që ne jetojmë në këtë botën e portaleve, ku çdo gjë që ti nxjerr nga goja kthehet në një lajm, qoftë kur ti e thua, qoftë kur ti nuk e thua, qoftë kur synimi i gazetarit, gazetares është për të nxjerr ty diçka jo dha aq hishëm, në një fjalë që ti nuk e thua as pak, por thjesht merret përgjigje ti dhe aprovimi ose mos aprovimi im. Dhe mua kjo nuk më duket as pak profesionale, për të thënë të vërtetën, por që nuk kam dashur të bëj shumë sherre ose gjëra. Mendon se ka një lloj standardizimi edhe të bukurisë në ekran? Standardizimi i bukurisë. Le të themi troç muhabeti që gocat janë bërë gjitha një lloj. Kjo është një temë që diskutohet shumë, por që që se cila ka atë bukurinë e vetë, unë nuk mund të them, sepse bukuria perceptohet në mënyra të ndryshme. Jemi mirë tani, se një hundë e madhe është një hundë e madhe. Një hundë e madhe është një hundë e madhe, ama ka një farë personaliteti dhe një farë ndryshimi për personin që e ka, e bën atë ndryshe, e bën atë të veçantë. Qoftë edhe diskutohet me hundë të madhe, pse s'ka goca ekranin me hundë të madhe? Sepse kanë bërë një zgjedhje të caktuar me jetën e vetë. Ndoshta nuk jam personi shumë i duhur për të folur për këtë, sepse nuk kam të kryer asnjë ndërhyrje kirurgjikale dhe prandaj nuk mund t'i gjykoj. Deri më përpara kam qenë goxha paragjykuese, për të vërtetën, për njerëzit që bënin ndërhyrje. Mendoja që gjithë secili duhet ta pranoj veten ashtu siç është. Shpesh më kanë thënë ti s'mund të bësh moralisten, sepse fal Zotit dhe fal gjenetikës jam kjo që jam, kam dalë kështu. Kështu që nuk të doja që njerëzit të ndjenin një farë presioni për pjesën e jashtme. Nëse ai ka dëshirë, dikush ka dëshirë të bëj ndërhyrje, le të bëj, është i lirë, jetojmë një botë lirë, nëse e bën atë të ndihet më mirë, pse jo në fund fundit. Një gjë për cilën je diskutuar shumë Eva gjithashtu është fakti se në një periudhë të caktuar ti shoqërohesh shumë me goca ekrani, poston foto, Eva ka shoqe këtë, dini jeni best friend, pastaj duket sikur ajo nuk ekziston më, edhe thon gjithë njerëzit e ka helmuar Eva këtë. Jo. Nuk besoj shumë tek miqësitë e sinqerta në ekran. Ato që unë i konsideroj si miqësitë e sinqerta janë jashtë botës së ekranit, le të themi që më japin një kritik reale, që më thon realisht atë se çfarë po ndodh. Në ekran si thua, kam kolegë, shoqë që i respektoj shumë, por që nuk besoj tek këto miqësitë e sinqerta në ekran. Se ka kështu xhelozira, kështu fika. Po më tepër xhelozia, mendoj se persona që punojnë në të njëjtin profesion, aq më tepër kur janë rivale në të njëjtën kategori, le të themi, nuk është njëra mbi tjetrën, besoj se krijohet vetvetiu kjo lloj xhelozie. Mirë, Eva, se harrova të pyes për tre cilësitë që duhet ketë një grua, folim për cilësitë që duhet ketë një mashkull, e bëm cop, i bëm cop burrat e shkret. Tani gra çfarë duhet kenë sipas teje? Grat, kjo është ndoshta edhe më e vështirë se zgjedhjet që duhet kisha. Se ne na kërkohet shumë. Se ne na kërkohet shumë. Të zgjuara dhe mama dhe punëtore. Po zgjedhim intuitive të parën.
po zjedh fisnike të dytën. Dhe kjo e treta tani nuk e di sepse më vjen shumë shigjeta mendimesh. Shigjeta mendimesh në kokë. Jepa të shigjetën e parë që të vjen kështu pa. E të godet. E fort, do thoja, po jo fizikisht, jo në sensin fizik. E fort, do të vazhdoj qëndet e kjo e karakterit të fort, për të mos rënë pre e ambientit. Ku ambientit ku ndodhet. Gjithmonë një grua duhet jetë shumë e fortë, duhet vendosur për veten e vet, edhe duhet t'i japë shembullin e vet në fund ditës. Sipas një grua e fortë fal tratin. Temë diskutueshme varet sipas rastit. Çdo kush e bën vet zgjidhjen e vet. Unë nuk do ta falja. Okej. Çfarë lloj rasti? Çfarë lloj rasti? Të ka ndodhur? Jo. Okay. Shpresoj. Asnjë person nuk është asnjëherë i sigurt për këtë gjë, po shpresoj që jo dhe nuk e besoj. Ua, kanë dalë ca çipe dhe janë shumë hira. Është një çip diku te 5000 lekë, është. Ja vendos ku të duash ti, vetëm si shkon ai. A sa seri. A do të vazhdoj këtë? A se tani më zbuluan sekretin. Mirë Eva, folëm për cilësitë e grave, çfarë thot gjyshja ime, që një grua duhet di patjetër të kujdeset për shtëpinë, të gatuaj, të bëj pazarin, i bënti këtë gjëra? Un jam shumë dakord me gjyshen tënde. Jam shumë dakord me gjyshen ande edhe për të gatuar, për të larë, për të shirë, për të bërë pazar, të gjitha. Mendoj që një femër duhet të plotësuar në çdo drejtim. E bën këtë gjë ti Eva? Do shkojmë blejmë një gjatje. Unë thashë që gjeta Eva që të them nënës që shife se gocat e ekranit. Më ke vetojmë ke gjetur shëmpullin më të gabuar. Gjyshja dojnës na fal. E di isha mirë me Kiara Titon se çfarë që ndryshova nuk e mora vesh. Mirë, ti do mësosh se si bëhet pazar. Le të bëjmë pazar. Domethënë unë do të pyes mamin në telefon, ku kam telefonin, që çfarë i mungon në shtëpi, me këtë rast edhe të bëj një gjë të mirë domethënë. Çfarë do të bësh? Mbuanja çfarë do të bësh? Gjë. Unë çfarë duhet bëjmë? Bën ajo. Po s'ka lodër tek. Okej. Po mendoj të filloni me diçka easy, po marrim listën njerëz si fillim. O mami, hami. Po mi në punë jam. Po jo mëse nuk jam lokal, pavarësisht se dëgjon muzikë në spam, po shko. Ça të duhet për në shtëpi? Ça të marr për në shtëpi që të duhet patjetër? O mami, jo divan. Divan jo. Thash në një gjë kështu, në domate, në patate, në një gjë kështu. Vogël. Ah, mirë. Mirë. Të marrë speca, okay, domate. Mirë, po si ti zgjedhën që t'jenë të mira këto, apo lirë se kam Evën. Kam Eva Muratën me vete që mi zgjedhë. E mirë. Po që të kthesh për mbys që unë po blej. Ktheu e gjitha për mbys edhe që jemi në shtëpi. Haj, ciao, ciao. E shë? Qa të kthej për mbys ta? Mraft pika. Se ke bërë kur më përpara këtë gjë? Nuk e kam bërë kur më përpara, Eva, sepse justifikohem me faktin që unë nuk di të zgjedh domate, kështu që shkojmë zgjedhim bashkë edhe t'jem brenda. Ikim. Ja, Eva, këtu janë domatet, tani se po bëjmë kështu sikur po zgjidhim diamant. Tashi, meqense e nisëm me domatet, kemi nisëm me diçka shumë thjesht, mund ta dallojmë kush janë më të mira, të le të themi të turmës. Sekreti i domatet është që të mos jenë shumë jeshile. Për shembull, këto që janë të tilla, me këto jeshile ti e kupton vetë që nuk janë aq të bëra, nuk duhet i marrësh. Sa më të kuqe dhe më e rëndësishmja është, nëse këtë pjesën këtu e kanë plotësisht të kuqe, është shumë e mirë. Të mbash sekretë, do më kujtoj çdo herë që do blesh domate, besoj me shumë se ke për të parë. Unë nuk do ta kisha rekomanduar. Këto janë sikur janë 4 domate me një vend. Hajde Eva, tash se lam okay, nam. Okej, jepi. Kjo e para. Është kjo, bën kjo. Po. Kjo domate, po. Okay. Sa herë bën pazari në javë ti? Tani unë jetoj me prindrit, kështu që nuk është se më bie shumë shpesh ta bëj pazarin, por dita bëj pazare. Nuk është se marr produkte, çfarë më dali përpara. Okej, okay, ja, kjo është e mirë, të duket e mirë. Po, bravo. Shua, e kalove me sukses, po, e kalove me sukses provën. Jo, ky xhaxhi do blej domata. Okej. Okay. Mirë. Nuk po gjej. Po kur ke ndarë mund televizesh në shtëpinë vete? Po, ta shoh edhe pak, me thënë të vërtetën. Kam rënë rehat, po nuk e di se do doja një eksperiencë jashtë në fillim, pastaj televizja në shtëpinë vete, me thënë të vërtetën. Kështu e kam menduar në mendjen time dhe nuk dua që të lëviz nga ai plane. Do të thënë ti e mendon largimin nga Shqipëria? Po, e mendoj. Për pak kohë, për shumë kohë nuk jam e sigurt, por që do doja një eksperiencë jashtë për të rritur më shumë. E mendon shumë larg apo tani afër? Edhe pak, edhe për pak. Edhe për pak dhe ti do shkëputesh nga ekrani, bie?
Ta shohim. Po se do ta shohim, sigurisht do shkoputesh nga ekrani, nga do ta bësh ti. Zgjidhe domatet aty dojna. Po marr këtë. Jo, kjo është nga shumë mjesi. Vjen vetëm për të ngrënë tani. Do sulesh me kokë. Thjesht konsumoj, nuk kam pse pse i bëj këtë këtë. Nëna, po do të shkosh te burri ti në një ditë apo? Ose për burrin do ta marr kuzhinier me këto punë merret gjithë ditën. Kshoncem te ikim në një vend që është shumë i rëndësishëm metaforikisht për ty. Shkoj. Do shkoj? E zbulim se cili vend është. Ku jam? Tu. Shkoj. Eva, këtu jemi në një vend shumë veçantë për ty. Do thua është ti universiteti, do thonë njerëzit, çka ka të veçantë universiteti e jemi parë 100 herë. Në fakt, për ty ka një lidhje emocionale, sepse ka qenë pikërisht gjyshi yt, Pandi Stratobërda, një ndër themeluesit e Universitetit Tiranës, që më thashë ku më mirë se të universitetit ta sjell Evën. Është vërtet shumë kënaqësi kur jam këtu mbi gjitha gjithmonë kur kujtohet gjyshi, sepse ai ka qenë një person vërtet shumë i madh. Eva, unë thua të më rendisësh një treshe të gjërave që njerëzit nuk e dinë për Eva Muratin. Treshe, kjo është do jetë pak e vështirë, po njësh njerëzit nuk e dinë për mua është që un jam shumë e apasionuar le të themi mbas kulturës aziatike. Më pëlqen shumë. Kjo është njëra. Një gjë që thash do ta them këtu te emisioni jot për Elba do të impresionoj një pianiste si Dojna edhe unë di të bie pianos. Jo, ti ke studiuar piano? Jo, nuk kam studiuar piano. Unë kam qenë në një kolegj anglez tepër strikt, nuk studionin vegla, por prindrit e mi, meqense ne e kishim piano në shtëpi, dëshironin patjetër që të dyja edhe unë edhe motra të kishim një formim artistik, ta kishim një instrument dhe ku më mirë se pianoja. Sigurisht nuk do hahem me ty. Jo, po mendoja, do të thënë Eva që shkon te shtëpia e burrit edhe që fillon na gjen ai fshëm këtë i lodhur nga puna që duhet luajtur në piano me një këmish në natë. Nuk mund të them që nuk i bie, i bie piano, si bie ndonjëherë edhe për qetësi. Fatmirësisht tani kur kam edhe iPad-in përballë, ka aplikacione të ndryshme që ecën vetë ajo partitura dhe janë shumë të këndshme dhe më pëlqen ndonjëherë të shlodhen. Nuk është shpëton, e treta që nuk din për ty. Kjo do jetë tani pak e vështirë, po mua më pëlqen shumë të merre me zogjtë e mi. Unë kam disa zogjtë, si kam dyk... Nuk e disi si tingëlloj kjo nga shpia. Kam dy gardelina, dy kanarina dhe një papagall. Seriozisht, po papagalli flet kështu? Nuk kam mësuar akoma të flasë, po shpresoj që ta mësoj që të flas me kalimin e kohës, sepse janë në shpinë që duhet i japësh shumë dashuri. Ti ke thënë vetë që ka shumë futbollistë që të shkruajnë. Në fakt nuk do të ishte normale besojnë e kundërta, se do kishte një gjë që nuk shkonte me ty. Mua më kanë pyetur në një emision a të shkruajnë futbollistët? Nuk kam thënë po. Dhe edhe duhet të ngacmohet, është normale. Dhe kjo duket sikur un kam thënë që të gjithë futbollistët më shkruajnë tesin mbasmi. Jo, nuk e kam thënë këtë, nuk e kam thënë këtë asnjëherë. Jo, mirë ke bërë që ke thënë, edhe po ta kesh thënë se një futbollist që vjen në emision tëndin, çe fat të bukur, të mençur, pse mos të shkruaj? Do të thonë ç'a ka këtu? Unë i pres gjëra të që në fillim, tak pak. E, këtu e atë ndalësh, a imaginon vetën me një futbolist? Jo. Po pse më i ti qa ka futbolisti që nuk shkon me ty? Po tani, nuk e di, sporti është një pjesë e jetës time, është një profesion që unë e kam, Champions League është një emision që unë e dua shumë, por është vetëm një pjesë e jetës time, nuk është jeta ime. Nuk është se i ke personalisht me futbolistët? Jo, nuk e kam absolutisht me futbolistët. Po mirë, po sikur të heqësh dorë. Nëse dhe një futbolist që është i apasionuar mbas filmave, mbas kinemas, mbas librave, mbas të jetuarit bukur, shëndetshëm, padyshim se jo, po tash unë nuk është se jam në kërkim, kështu që. Okej, okay, të paktën deri tani nuk e njohur futbollista të tillë. Nuk e kam çuar punën deri në njohje. Okej. Okay. Se nuk e nevojë. Ka kanarina, i ke në shpi, ko t'i kërko këni. I ke plumat aty të shpia. Eva, një pjesë tjetër shumë rëndësishme e jetës të ndesh pa dyshim dhe aktrimi, ma dje ti e ke thënë shpesher që konsideron edhe si të artmen të ndë, por në Shqipëri shumë vështirë për shkak se kemi shumë pak prodim dhe i dim gjitha anët negative. A nuk është binom super i çuditshëm prezantuese sporti dhe aktore? Më zënë, kam përshtime se dhe të ke shumë paragjykime nga aktorët e tjerë.
Shumë, kjo që ka vërtet pyetje shumë interesante. Nuk e kisha menduar ndo njerë këshumë, edhe që para gjukimi njerë është në cilën do fush të caktuar. Qa doloj gjëje, qa doloj gjëje që unë të bëja. Sa ikën ti e, va thonë, ja, kjo. Njerë, aman që ata që theme shtuën për mua, ja, se jam shumë kurioze njerë ta, ta di. Të më thonë, duke që nishtë student akademisë arteve, imaginoj se që mund të thonë për ty. Ikën ti, direkt. Ja këto, gocat e bukura të ekranit që vinë, bëjnë gjitha, bëjnë dhe aktore, duan bëjnë aktore këto. Ka marrë pjesë, o zoti ma, se që arë më kujtove. Ta kam tërë me përteshë. Qenjër në një casting, pikërishë kësu të Akademia Arteve. Dhe kur shkova për të futur brënda, kisha këshu, dhe më thënë, vështrime, të zjata, mi që nuk më branë. Bëjshë ka, ta që unë mendoj, gjdo person e ka rrugën e vetë, më thënë gjërat nuk duhet i bësh me sforco, edhe nëse ti troket në një derë që nuk është destinuar të hapet për ty, mos u përpiq më në këtë sens. Unë intimove shumë. Po, jo, seriozisht e kam, do të thënë, nëse ty nuk të patjetër ti duhet përpiqesh gjatë gjithë kohës, po ndonjëherë ta ka shkruar Zoti dhe destini atë fatin tënd në jetë, edhe ti duhet shohësh të ardhmën tënde diku tjetër. Kjo është, këtë ju them zakonisht njerëzve për shumë gjëra. Mua më pëlqen kjo lloj gjëje, jam investuar le të themi që kur kam qenë që më e vogël, në këtë gjë pavarësisht se nuk kam ndjekur studimet në atë shkollë, kam kryer studimet e mia private, personale, kështu që mua unë e kam dhënë shembullin tim, mua vazhdojnë të më marrin për projekte, kështu që nuk ka pse të më mërzitet askush në lidhje me këtë pjesë. Se ty të zgjedhin. Sepse kjo bëhet një lloj zgjedhje, nuk është se më kanë zgjedhur një herë dhe ajt miropafshin. Unë kam disa emra në CV-n time që disa një listë gjatë, më thonë në CV-n time që vazhdojnë të kërkojnë, kështu që nuk është se ka ndonjë gjë për të mërzitur dhe as për të diskutuar. Eva, ke një rol që do doja ta bëja në jetën tënde? Rol që do doja ta bëja në jetën time. Nuk e di pse më kategorizojnë shumë për si një heroin dramatike, si një heroin fataliste. Nga këto që ulërasin e qajnë. Besoj se nga këto që ulërasin e qajnë, domethënë ato ndonjë rol të tillë besoj se do më shkonte vërtet shumë. Me cilin aktor shqiptar do të ndërrohet bashkëpunoja? Kjo është pyetje shumë e vështirë, nuk po them që se kam menduar. Tazini tani që merri direkt Enver Petrosin. Okej. Okay. Edhe një herë Enver Petrosin. I bëjmë thirrja. Bëjmë thirrja. Eva, sigurisht që ti e ke thënë shumë herë, madje ke thënë edhe tek unë para disa vitesh në Pop Culture që prindrit e tu nuk kanë qenë dakord që ti të futesh te televizioni. Dhe automatikisht më lindi pyetja tjetër, duke provuar ti pas kaq shumë vitesh, do doje ti që vajza jote ti futej televizionit? Unë do doja që fëmijët e mi të bënin në jetë atë se çfarë bëjnë të ndjehen më të mirë. Atë e di, po duke provuar ti vet doja uroje? Pse jo? Pse jo? Çi e çmon dorë? Pse jo? Jo, unë do jem fani atyre më i madh, fani më i madh i fëmijëve të mi. Domethënë çfarë lloj gjëje që ata të duan të bëjnë, të jenë sportist, të jenë artist, të jenë shkencëtar raketash, unë do jem aty vetëm për t'i mbështetur, sepse mendoj që prindërit që i mbështesin fëmijët, nuk e di pse, janë gjithmonë më të sigurt. Unë nuk kam qenë shumë e sigurt në këtë gjë. Për ta përmbyllur, nëse do kthehesh prapa në kohë, se po mendoja, zakonisht të ftuarit i pyes nëse do ktheheshe në moshën 17 vjeçare, pastaj thash nuk ja vlen se 6 vite kanë kaluar. Kaluar shumë kohë. Nuk ka kaluar shumë kohë, kështu që me ty po e bëj. Nëse do ktheheshe tek Eva 15 vjeçare, çfarë do i thoje? Do i thoja, shijoje më shumë moshën, mos u streso kaq shumë, sepse janë rrugën e duhur. Më pëlqen gjërat që kam arritur, më pëlqen imazhi që kam krijuar dhe do doja vetëm këtë gjë. Nëse të kthehesha pas në kohë, ti thoja që të qetësohu pak, merr frymë, bëj dhe pak më tepër qef në këtë sens. Sepse unë në moshën 15 vjeçare kisha gjëra duke dipse shumë të qarta me jetën time, doja vetëm të ndiqja pasionin tim, dëshirat e mia dhe nuk është se hallakatesha shumë në këtë sens. Do doja që ta kisha shijuar pak më tepër atë moshën e adoleshencës. Vetëm këtë. Ke ndonjë gjë specifike që do doje të kishe bërë, për shembull, them si nuk bëra një herë bungee jumping?
si nuk bëra njerë këtë. Jenë ko akoma. Jam ko akoma. Po e ke parasysh të është kjo gjëja, përshem një detaj që e shihnim shumë në për filmat Amerikanë, që ka qenë shumë i lezeqëm, që ishte ajo gjëja tipike që ti shkoje, ishte aq tap, aq hangover, sa zgjohesh në një shtëpi që ishte jotja. Do të them, si nuk zgjova njerë një shtëpi që nuk ishte ime, o zoti i madh. Vetëm shtëpi, se për drejtë kemi pasur këtë rregullin që në orën çalloj orën ti të ktheshe, duhet të kthesh në shtëpi. Jo, e di çfarë kur ndihem siklet zakonisht kur më pyesin që si s'ke bën një më thuaj çmendurin më të madhe që ke bën jetë dhe nuk kam një çmenduri që t'ju them njerëzve që kam bën jetë. Po ndoshta të pija ndonjëherë jashtëzakonisht shumë. Ndoshta kjo do ishte një gjë që doja ta kisha bërë në adoleshencën time, sepse tani jam kështu vetëm healthy, nuk e flus fare alkoolin. Atë nuk e bën dot më se më the që nuk je mirë me stomakun fort që ta pranoj pijen. Alkoolin një herë as pak, nuk e di. Fare. Dhe më duket sikur edhe çdo lloj gjëje, le të themi jo shumë të shëndetshme i fus trupit tim, me duket se kam një pendesë të jashtëzakonshme më vonë. O Eva, e ke dëgjuar ti këtë shprehje që thon kështu her pas here këta njerëzit dashakeqë, ajo Eva Murati, njëri më boring, më të mërzitshëm, më zot nuk kam parë jetën time. A mërzitesh ti që të konsiderojnë të mërzitshme? Mërzitem. Shiko, unë nuk e konsideroj veten time të mërzitshme sepse këto gjëra që unë bëj mua më kënaqen. E kupton se zakonisht të tjerët presin ose kanë një farë paragjykimin për vajzat e ekranit që patjetër duhet të jenë të çmendura, shpirti i festës, më të mira, di gjithmonë aty për të rënë në sy ose për të rrequr vëmendjen e tyre. Dhe unë duket sikur jam bërë një person shumë introvert, në këtë sensin që mua më pëlqen ta bëj punën time në mënyrë shumë profesionale dhe shumë strikte, po pastaj në pjesën time private, kam qefta mbaj private, në sensin që dua të kem ato jetën time të thjesht, të qetë dhe pa shumë çmenduri, pa shumë reflektor. Eva, shumë faleminderit, unë të uroj gjitha sukseset e botës. Ke ndonjë film të afërt? Po pres dy premiera të filmave që jam xhëruar, kështu që me zor po i pres tani, sa më shpejt. Okej, regjisor jam? Janë të dy filma të regjisorit Luan Kurezio. Shumë mirë. Shumë të uroj sukses edhe në fushën e aktrimit. Mos na ik nga Shqipëria shpejt e shpejt. Mos të ikim. Po ri, dhe përsa, ku do ikje njërë, sës më the, ku e ke planin? Po e lem kështu si surprizë kur të ikim. Po, unë me të në vërtetë nuk them kur asë një loj gjëje para se të ndodhi. Nuk më ndodhi, me të në gjithë mund kur i lajmëroj njerëzit është kur ka filluar dita e pare projektit, kur ka filluar dita e pare udhëtimit, dhe me të nuk i lajmëroj asë njerë njerëzit për pare, sepse më duket si kur kam një fat jarë zakonisht shumë të keqë kur bërë lajmërime të parakoshme. Kështu që nuk dua ta bëjti. Nuk po e zbulojmë se ku do t'ike Eva Murat, unë premtoj që do të qëndroj edhe pak me ne, sigurisht jemi dhe në natyrë dhe ka kështu her pas herë zhurma të çuditshme, po kjo është e bukra e një ditë me dojnën. Faleminderit shumë Eva. Faleminderit.